Sezoni i krahasitjes së pemtoreve ka nisur në fillim të muajit shkurt për fermerët e fushës së korçës. Tek molla kryesisht, ky është një proces i cili bëhet çdo vit për forcimin e pemës dhe cilësinë e frutit. Dhe tek molla kryesisht, e cila kërkon një spërkatje më të shpeshtë se pemtoret e tjera, bëhet e papërballueshme. Kjo sipas tyre ndikon direkt në çmim. Mund të flasim për shumë gjëra, plera kimike, jo DAP, jo LVC, që janë këtoja që spërkaten. Po neve nuk na japin shumë prioritet në këto plerat kimike, në për këto spërkatjet që bëjmë ilaçet, që janë shumë të shtrenjta. Nuk ka bërë absolutisht asnjë ulje çmimi. Sidoqoftë kur vjen ai ta ula atë që shet, edhe net na ula ju shqetësi që të marrim plerat kimike, ilaçet, që ti vinë ndihmë shqatarit. Molla e Korçës është një cilësie shumë të mirë dhe këtë vit ajo ka dominuar tregun vendas por dhe të jashtëm. Për fermerët, në rast të çmimi pesticideve do të ishte më i ulët, do të konkuronin me çmimin dhe me vendet e tjera të rajonit, pasi varietetet e mollës janë të shumta dhe bio. Përsëri problem mbetet dhe çmimi me të cilën e merr tregëtari i Shumicës, pasi sipas tyre ata fitojnë më shumë se vetë pronari.